Java I 7 e kampionatit kombëtar të kategorisë së dytë në grupin A ka regjistruar një fitore të rëndësishme për Radën e Velipojës, që mundi me rezultatin 1-0 Ilirinë Fushkrujes. Takimi luajtur në stadiumin Adriatik të Velipojës u shoqërua me një luftë fort sportive nga të dy skuadrat. Një ndeshje me dy tablo, një pjesë e parë më e mirë për vendasit që përpos golit mjeshtëror të shënuar nga Ardi Froku, I gjashti për këtë sezon futbolistik, nuk ka munguar dhe rastet e tjera shënimi për Radën, përsëri me Frokun që e trondit transversën nga distanca, por dhe pjesar të tjerë të ekipit. Edhe 45 minutë që I dytë fillon mirë për Velipojakët, ndërsa 20 minutat e fundit të takimit janë edhe më të bukurat kjo fal skuadrës mike nga Fushkruja, e cila hidhet në sulm për të kërkuar barazimin. Rastet për shënim të Ilirisë nuk mungojnë. Por nëse nuk prieket rrjeta e Adës, merit për këtë ka portieri Besnik Ndoj si dhe qëndër mbrojtësi sa I diguri. Me gjitha të Ada nuk qëndron vetëm në mbrojtje për këto minuta, sepse për mes kundër sulmit pati disa rastet pastra për dyfishuar avantajin, por her nga zitimi I sulmuesve e në ndonjë rast pritjet e portierit Mikë Revis Zhoka nuk lejuan që rezultatit të ndryshonte. Ishte një ndeshje e vështirë, ku përball kishim ekipin e Ilirisë së Fushkruje, I cila është ekip me traditë, ekip që gjatë gjithkohës ka qenë kategorinë e parë, po tani ngarën në kategorinë e dytë dhe ne zhvilluam një ndeshje shumë fort, me guxim, me përkushtim dhe në fund e arritëm të fitonim. Ne që në ardhshme e kemi në transfer, lozim kundra ekipit kryesues, I cili është Shkumbini, edhe ky dihet ekip me traditë, ekip që ka cilësi, ka cilësi. Por gjithsesi ne atje shkojmë për rezultat pozitiv. Fitoren nga Ilirisë, futbollistët dhe trajnerët e Adës ja dedikuan presidentit Alfred Pietri, I cili është prekur nga COVID-19.